Leute, mir ist ihr in einem Tier Video auf dem Kanal Intim. Ich weiß nicht, was Video das bin. Edi, nisë sepse ju a kam thënë në videon e kaluar. Sot do të bëjmë një video ku unë do t'ju tregoj se çfarë bleva në vlogun e kaluar. Ju keni parë të gjithë pjesën ku unë shkova në dyqan, dyqanet këtu u rihapën dhe çfarë bleva nuk e keni parë ende dhe do t'ju a tregoj sot. Dyqani në të cilin unë vajta, që është një nga dyqanet që është hapur në këtë periudhë pas karantine këtu ku ne jemi, është një dyqan për ju që keni qenë të paktën një herë në Shqipëri ose jetoni në Shqipëri, për ta përfituar është një miks i Megatekut, është një miks i Jumbos, një miks i tregut të medreses, pra ka produkte të ndryshme, duke filluar nga produktet e shtëpisë, nga produktet e veshjeve, këpucëve, aksesorëve, make-up, etjere etjere. Kështu që gjërat të ndryshme kam blerë edhe unë sot, edhe do t'ja tregoj, do fillojmë direkt me produktin e parë, është një produkt shumë i veçantë. Pse është i veçantë? Janë dy produktet e para më saktë. Unë këtu kam edhe faturën, kështu që do t'ja tregoj edhe çmimet, që ju të mund të bëni një përfityrim pak a shumë se si është mënyra jetesës edhe niveli jetesës ku ju jetoni dhe niveli jetesës këtu ku jetoj unë, nëse gjërat janë më klira apo janë më të shtrenjta. Është numri 1-2 edhe 1-6. Për, sa është data sot? Sot është data këtu? Sot është data 16, kur unë po bëj këtë video. Dhe në datën 1 korrik unë kam ditëlindjet edhe bëjmë 26 vjeç, duke qenë se kam filluar me përgatitjet e festës që do të bëj. Mendova të blej këto dy numra që do të më bëjmë punë për tortën. Me zi po pres. Çmimi është 1 euro se cili. Nuk e di nëse është shtrenjtë apo lirë, por mendoj duke qenë kështu të mëdhenj, ndryshe nga ato që unë kam përdorur vitet e kaluara, është mirë, i përshtatshëm. Këtu kam produktin e dytë, është, si quhet kjo në Shqip? Si quhet në Shqip? Slime, është në anglisht. Është, nuk ka emër në Shqip, ka emër në Shqip, Maurica? Qa është, Slime. Selim. Selim, të të Maurica. Oke, nuk besoj se ka një emër në Shqip, nëse ka ju lutem ma shkruani, se unë nuk e di. Nuk e di sepse ku kam qenë unë e vogël, nuk kam lozur me këto produkte. Dhe i kam marrë këto slime, nuk po i hap, të ngjyrave të ndryshme, sepse kam dëshirë shumë që të bëj një challenge për juve. Edhe kjo është arsyeja pse e bleva këtë gjë. Sa le ka kushtuar slime? Ka kushtuar diku tek 900 euro. Jo 900 euro, 90 cent. Tani do kaloj te disa produkte make-upi që kam bler. Produkti par i make-upit është... Atëherë, unë vendosa që në këtë dyqanin ku vajta, pavarësisht është një dyqan që ka produkte të lira, të merja edhe disa produkte make-upin, ndoshta për të krijuar një look me ato tone që mua mungojnë. Them të drejtën, unë si person, nuk është se jam një person që i kam pushtuar shumë rëndësi make-upit në vitet më përpara. Tani që po merrem me YouTube-in, kam filluar që edhe të informohem për sa i përket make-upit, po edhe ato pak produkte që i blej pak sa të shtrenjta dhe cilësore, sepse kam patur probleme me fytyrën dhe nuk dua që të kem probleme në vazhdim, sepse më ka kushtuar shumë që unë ta rikthej fytyrën time në normalitet. Dhe duke qenë se nuk kam shumë make-upe, thash pse të mos i provoj këto make-upet edhe të ndërtojmë një look së bashku. Kjo paleta është një paletë e cila ka 2, 4, 6, 8, ka 10 tone. Përgjithsisht ka tone të ngjyrave të tokës, do t'i thoja unë kështu në fjalorin tim, jo të një make-up artisti. Çmimi është 1.5 euro. Mendoj se mund t'ja vlej për një look, por në sigurisht që nuk e sugjeroj që ju ta merrni dhe ta bëni pjesë të produkteve ditore të make-upit tuaj. Është thjesht super ta provuar dhe do t'ju atregoj kur ta provoj se si ishte dhe aja blejti. Kam bler edhe një palet tjetër. Këto tone unë nuk i kam nga asnjë nga paletat e mia, mund kem njërin, por të gjithë kështu bashkë edhe kaq të bukur edhe kaq dominant nuk i kam në asnjë palet. I shikoni, kanë ngjyrën lila, borqell, ngjyrën e verdhë, jeshilen, roz, portokalli. Më pëlqejnë shumë këto ngjyra, janë ngjyra shumë të forta edhe verore. Paleta ka kushtuar vetëm 1 euro. Kam akoma produkte make-upi, besoj se janë produktet e fundit, do ta hap, po ju atregoj. Ky është një set me produkte për fytyrën. E para është një furçe tillë, e cila shërben për contouring. Nuk po e vendos në fytyrë se mendoj që në fillim duhet edhe ta laj ose nuk e di, ta shikoj. Ka një beauty blender i cili është në formën e sfingjerit. Ka edhe një beauty blender tjetër. Besoj se është plastik. Jo, plastik. Silikon. Është silikon. Do t'i provoj edhe do t'i shikoj këtë setin e produkteve. Seti ka kushtuar 1 euro.
E të mendosh që unë të mirë tek Douglas në Itali kam blerë sponqin që ju e keni parë një video tjetër për diku te mbi 10 euro. Nuk e mbaj mend vlerën e saktë. Me 1 euro blen 3 produkte. Kinezi, domethënë. Okej, fusim këto. Ah, nuk që nga produkti fundit është ky këtu. Është një bronzing highlight, unë do ta vendos tek dora që ju të mund ta dalloni. Uroj shumë që ta dalloni. Do ta përhap. Këtë produktin e ka prodhuar Only Beauty. Është bronzing highlight, nuk e di ku është made in, do përpiqem ta gjej nëse e ka. Made in China. Okej. Pse e bleva unë këtë produkt? Çmimi është vetëm 1 euro. Meqense po vjen vera, le ta provoj tek pjesa e këmbëve, sigurisht që unë nuk do ta vendos në pjesën e fytyrës. Por do ta përdor që të më shkëlqej këmbët gjatë periudhës së verës. Nuk e di nëse do të jetë funksional apo jo, por duke marrë parasysh që këtu po më shkëlqen dora në këtë momente, mbase do bëj punë. Do ta provoj dhe do t'ju a them. Këto ishin produktet e make-upit që kam marr. Janë të gjitha produktet që varionin diku te 1 euro mesatarja dhe ti provojmë. Kalojmë këto produktet e tja janë shumë bukura. Pse janë bukura? Sepse janë produkte që mua do më zbukurojnë veshjen tani në periudhën e verës. Shikoni këta. Shikoni sa të bukura, nuk të shikoni mirë. Prit. Prit, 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 se do t'i hap. Se nuk më dilte një, bleva disa. Mua më pëlqejnë shumë. Këto që ju përshihni ndërkohë janë disa kapse që në këtë periudhë, prej disa muajve, ja kemi parë masivisht vlogereve nga internacionale po edhe shqiptare, ti vendosin edhe të zbukurojnë veshjen e tyre. Unë mezi po pres që të vesh fustane këtë verë edhe të vendos këto lloj kapsesh në flok. Më pëlqen shumë dhe sa kanë kushtuar? Kanë kushtuar 2.5 euro, 1, 2, 3, 4, 5, 6 copë. Okej, okay. Vazhdojmë akoma me aksesoret e flokëve, këtu dhe të hapë 4 rrafë për flokët. Dhe të 4 rrafët vinë me perla. Nuk e di nëse të katërt mund t'i përdorim bashk, si që përshini në foto, ose më mirë t'i përdorim tek e tek, veç e veç. Këto rrathë të katërt bashk kanë kushtuar 1.7 euro. Po ju tregoj këto këtu. Do t'a hapë sigurisht se duket më mirë. Këto kanë kushtuar vetëm 2.5 euro. Këto që kanë të shtrejnë, 2.5 euro kësha bërë gjitha ato 6 bashk, këtu kam bërë vetëm 2 copë. Por janë shumë të bukura. Janë super të bukura. Nuk e di kanë këtë tantelën, këtë pjesën e gurave, këtë ndërthurjen me gold edhe me të zez. Dhe këtu shkruan kiss me. Oh, kiss me. Kam bërë 1, 2, 3, 4, edhe 5 pal. 5 ta këto pal i kam bërë duke menduar plajin. Pra verën që ka ardhur tashmë, po jo të gjithë e kemi nisur. Ndërkohë ju po shikoni, është pala par e vëthve. Do t'i tregoj tani palën e dytë. Ky është modeli i dytë. Edhe këto vinë të bardhë në dallim me palën e parë. Nuk kanë këtë pjesën rrethore, por vinë të drejta dhe dy puplat. Tre puplat. Dy puplat, dy puplat, dy, dy. Janë shumë bukura, mezi po pres. Ka marrë dy sepse e di shumë mirë që kur shkoj në Shqipëri, motra ime do t'i pëlqej, kështu që do t'ja japim pala saj me siguri. Tani, me që jemi në linjën e puplave, kam dhënë edhe një palë të tretë, por këto vinë gold. Duke qenë se unë flokët i kam terët, aty kishte ngjyra të ndryshme, por unë zgjodha këto ngjyra që ndoshta nuk humbasi në flokët e mi. E bardha është e sigurt që nuk humbet, por mendoj që edhe goldi do të jetë njësoj. Edhe ky model vjen njësoj si modeli tjetër, më pëlqen shumë, sidomos me fustane. Të drejtë këto modelet me pupla kanë kushtuar 1 euro secili. Tani kam dy modele të tjera, edhe këto dy modelet i kam njësoj, vetëm ju ndryshon ngjyra. Këto janë super elegant, vinë kështu me këto dy perlat, me këtë pjesën rozë që ti mund ta kombinosh me ngjyrën e veshjes tënde. Kam blerë edhe një ngjyrë tjetër, përveç rozës, kam marrë edhe ngjyrën mustard. Këto janë totalisht ndryshe, besoj se kuptohet që janë për në dark, janë kështu gold me dita. Sa kanë kushtuar këto? Këto ishin më të shtrenjtët. Këto kanë kushtuar 1.5 euro. Po i përfundoj aksesorët, me që se janë fundit, por jo më pak të bukurit.
Janë këto bërzylykët. Pëlqen shumë edhe më duken shumë fashion. Se di si ju duken juve, nëse ju pëlqen më shkruani poshtë. Sa kanë kushtuar? Këto kanë kushtuar 2 euro. Aksesorët ende s'kan mbaruar, kanë mbaruar këto gjërat e vogla, po unë tani do t'i tregoj një gjë shumë të bukur që është kjo çanta këtu. Vjen në këtë ngjyrën portokalli, unë do ta hap t'ju a tregoj. Vjen me një xhep kryesor dhe një të vogël. Pjesa dhe detaj që e bën më interesant është ky këtu, që është gold edhe në këtë formën e shumë këndshit dhe mund ta vësh kështu në dorë edhe është shumë elegant. Nuk është e vetmja çantë që kam bler edhe këtë çantën tjetër, që nuk e dia do t'ju pëlqej, po mua më pëlqeu shumë edhe më duk shumë e veçantë. E shihni, vjen kështu me pellush, ka këtë pjesën e gurave që i jep pak një sy tjetër. Dhe ka vetëm një xhep kryesor me këtë zinxhirin që ti mund ta varësh, mund ta bësh të shkurtër ose të gjatë, por mendoj se i shkurtër do të ishte shumë i bukur. Okej, këto ishin të gjithë produktet që unë kisha bler, kam harruar ose e kam lënë, nuk e di. Po tani e pash. Produkti fundit ju e keni parë edhe në videon e kaluar që na dhan dhuratë. Dyqani ku ne i kemi bler këto produkte ishte një dyqan i ri dhe na dha një dhuratë, meqense ishte dita e parë e hapjes. Së tyre dhe shkruan Coffee is good idea. Dhe me thënë, kafja është një ide e mirë. E ndërkoj që unë tani u le juve që joni një kafe apo drekën, në varsi se kur po e shihni një videon time. Dua t'ju falenderoj të gjithve shumë që më ndiqni në çdo video. Sot do të bëj të gjitha shoutoutet e videove që kam lënë pa bër dhe shoutout i parë do të shkoj për Eneida Kazazin, shumë faleminderit. Shoutout i dytë është për Kleidisa Musti, shoutout i tretë është për Habibe Bekteshi, i katërt i për Vlora Summer, më pëlqeu shumë komenti se më kishte komplimentuar Mauricio. I pesti është për Melisa Aliun, faleminderit Melisa. Shoutouti tjetër është për EZ, kështu quhej. Faleminderit dhe i fundit për Angie Drita. Driza, nuk e di, nuk jam e sigurt. Nëse e kam shënuar mirë, se i kam shënuar një letër të gjithë emrat. Ju falenderoj shumë të gjithave ju që lini një koment poshtë videos time. Dhe unë do t'ju kërkoj atë që kërkoj gjithmonë, është diçka e vogël për juve që nuk kushton asgjë, një subscribe në kanalin tim, po që është një motivim shumë i madh për mua dhe për videot e tjera në vazhdim. Do të shihemi në videon tjetër. Ta shihim!